e ka problem në parlament me shtyë disa çështje. Unë kam qenë vetë në atje dhe ti sidomos për shtyar çështje që nuk janë në pika të rregullta të rendit të ditës, është më problem, sepse gjithmonë duhet të kesh më shumë vota, më shumë mbështetje për të shtyar ato. A mendoj që opozita ka mund të bëjë më shumë natyrisht? Unë mendoj se ka mund të jetë më aktive, të bëjë më shumë. A do të kalonte, më fal që po ju ndërprej, dështimi i Kosovës për të antarësuar Këshillin e Evropës njësoj, nëse vetëvendosja kishte më qenë opozite, jo në pushtet? Por kjo është, vetëvendosja është e mirë në një punë, në propagandë, në marrëdhënie me publikun. Prandaj po them, Kurti e shpiki këtë temën e zgjedhjeve mu tani, për ta shpërqendruar të gjithë vëmendjen e publikut që mos flitet për këtë çështje, por të fillohet të diskutohet për zgjedhje. Dhe e gjithë vëmendja pastaj kaloi këtë zgjedhje, edhe ata zëra që tentuan, edhe unë po tentoj ta kthej vëmendjen tani them hej hej. Problemi është mos antarësimin Këshillin e Evropës. Edhe më skandalozë është letra që ministrja e punëve të jashtme, zonja Gërvala, i kishte dërguar bile e ka edhe adresën e kishte qërë asambleja cila tashme e kishte dhe në votën e tyre, dhe më pastaj reagimi i presidentes. Më thënë qëfar po ndodhë. Niveli i seriozitetit të veprimeve të krerve ton institucional është jo vetëm që lënë për të dëshëruar, por në fakt, vërtet është skandaloz. Fillimisht e shkruajnë tre kreret e shtetit, në nënshkruajnë një letër, ku zotohen se do t'i zbatojnë marveshet, e pjesë e atyre marveshjeve, natyrisht është ajo që mësë shumë t'i pokërkohet nga Kosova, e që është themelimi i asociacionit, pasaj nuk e bëjnë atë, nuk dërmerë qeveria asë një hapë, për të zbatuar zotimin që vete kishte bërë, dhe në anën tjetër, pas paralajmërimeve se Kosova nuk do të jetë pjesë e agjendës së Këshillit të Ministrave, qohët Ministra Punëve të Jashtme, shkruan edhe një letër shtetë skandaloze, e pastaj u mor vesh që ajo letër është dërguar pa dijen madje, jo vetëm pa miratimin, po dhe pa dijen e presidentes dhe e në sytë e miqve tonë, por edhe të kundështarve tonë, natyrisht se Kosova del si një shtetë me një politikë kritësisht e papjekur. Dhe më thonë, veprimet e tila nuk do duhet t'i bënin as studentat e vitit parë shkenca politike. E lere më t'i bëjnë kreret institucionale.